përshëndetje të gjithëve. Unë jam Diana Shani dhe ky është episodi i dytë i rubrikës Mësues në Fokus, që IRE International School Project ka startuar tashmë me qëllimin për të vlerësuar, motivuar, inkurajuar mësuesit dhe për të sjellë tek ju të tre fushat e zhvillimit të tij, atë profesional, personal dhe shpirtëror. Sot në fakt do të kemi në fokus një fushë që jo patjetër i është dhënë rëndësia e duhur në jetën e përditshme dhe do të flasim për zhvillimin personal për njohjen e vetes. Sa thellësisht dhe realisht e njohim veten? Sa realisht e njohim potencialin që ndonjët brenda nesh dhe rëndësinë që kjo ka në ndërtimin e marrëdhënies me veten dhe në ndërtimin e marrdhënies me të tjerët. Kështu që për këtë temë, mjaft interesante, un kam një të ftuar shumë të veçantë. Ajo në fakt ka lindur në Tiranë, por ka jetuar në rreth 5 qytete të ndryshme të Shqipërisë. Ka 34 vite eksperiencë në fushën e arsimit nër të cilat 10 për tyre ja ka përkushtuar totalisht procesit të mësim dhenjës, si mësuese fizike. Dhe 24 vitet të tjera, në fakt rras mësim dhenjës, ajo edhe ka drejtuar disa shkolla në rajonin e Elbasanit. Nuk do të, të lë pa përmëndur edhe kontributin e qmuar që ajo ka dhe në shëqërin civile, për mes mbrojtjes të të drejtave të fmive, të gruas, apo dhe në zhvillimin profesional të mësuesve. Këtë vit ajo është nderuar me qmimin Gruaja Lider, nga forumi i pavarur i gruas Elbasan, dhe që prej nëntorit të vitit të kaluar, ajo drejton zyrën vendore të arsimit para universitar të Elbasanit. Dhe unë sot kam knajsin këtu me mua të kem tëftuar Anila Qotën. Anila, përshëndetje edhe mirë se ke ardhur. Mirëse se u gjeta, Diana, kënajsi ti është me ju. Anila, në fakt, jetojmë në një shëqëri që mësë shumëti ja atrybon vlerat, trajnimeve profesionale, arritjeve akademike, titujve shkensor, Dhe sigurisht kësaj maratone as mësuesi nuk mund t'i shpëtoj, i cili vrapon vazhdimisht për të dhënë më të mirën nga vetja e vet. Por sipas mendimit tuaj, sa e rëndësishme është që krahas pra formimit profesional, mësuesi është i rëndësishëm të ndalojë dhe të kujdeset për zhvillimin e tij personal. Dhe pse mendoni që është e rëndësishme? Mund ta jepni një, një mendimin tuaj? Uh, sigurisht, uh, Diana, mësuesi është mësues, por mësuesi është edhe njeri. Hmm nuk jeton vetëm në stafin e ti pedagogjik, nuk jeton vetëm për punën që a i kryen, për rogën që a i merë, po sigurisht që ka një rol të jashtë zakonshëm në shoqërin, në familjen e ti. Pra ndaj shumë e rëndësishme që të mos jepet e tër koha e ti e lirë, vetëm zhvillimit nga ana profesionale. Sigurisht që ka rëndësi ashtu si ju e thatë, sepse uh, zhvillimi teknologjik të, de, të, dikton që të ecësh për para në këtë fush, por shumë e rëndësishme është që vërtet të japë është kohë vetës. Uh, Rallë herë ne përpichemi që të ndërtojmë pyetje të drejt për drejta, ku shë jam unë në sytet të tjerve, po ku shë jam unë në sytet e mi, uh, cilat janë vlerat e mija. Kështu që nga ky kënd vështrim unë e quaj shumë të rëndësishëm, hapin që duhet hedhë qdo njëri pikërisht për të njohër thelsisht uh, dhe, me, dhe në perspektiv vetën e ti. Uh, qëfar a i mund të ofrojë vërtet nga vetja, qëfar mund të bëjë më mirë a i uh, për rethin e ti social, për njerëzit me të cilët a i ndanë kohën e ti, uh, po pse jo edhe për të kujtesur për mardënjet e ti personale, brënda familjes, me fëmijet, të vendos raportet të drejta në kohën që a i i jep mardënjes personale dhe mardënjes profesionale. Uh, kështu që unë do të barazoja uh, për nga ana e rëndësisë zhvillimi personal me zhvillimi profesional. Tu e të dishtë ditë shka, nëse në në pyesin cilat janë vlerat e tua, na duhet pak ko për ta amenduar, vërtet cilat janë vlerat e mia, qëfar di un, unë, qëfar ja punë shoqërisë, qëfar përfitoj unë nga shoqëria, cilat janë besimet e mia, cilat janë aftësit e mia, zakonisht përpishemi të jemi edhe pak modest, mm -hmm, e të tregojmë pak nga vetja, pak nga ajo që kuna i thunë të tjerët, Bëhet më evidente dhe thua, o, oh, vërtet, unë pas kam ca gjëra që nuk i kam vënë në dukje. Kemi nevoj për aprovim në duket nga dhe tjere, të tjerët. Absolutisht që po, edhe për, edhe për aprovim, edhe për, për forcim të atyre që, që ne kemi dhe që duam vërtet të jenë gjëra që zënë vënd, që lënë gjurëm në jetën tënde, po dhe në jetët e tjerëve. Mm Kjo është shumë e rëndësishme. Uh, mendoj që sa do pak të jetë nivelli inspirimit tënë të tek, të të të, rreth i jot social, kjo do të bënte të ndjehesh shumë mirë, bën të ndjehesh pozitiv, bën të ndjehesh uh, social, mm. bën të ndjehesh i dobishëm. Hmm. Dhe un këtë e vlerësoj pa mas. Të jesh i dobishëm në kohët e sotme është vërtet një gjë shumë e rëndësishme. Prandaj duhet se cili me ndoj unë, ju vetëm duke që në mësues, po qëfar doloj profesioni që ti të kesh duhet të kushtosh Uh, vëmëndje, duhet të kushto shko, pikërish për të zhvillim të ndim personal. Mm. Ti hedhër sytë pak në perspektiv, të mendosh pak më largë se sa sot. Në përtet, mendoni që mësuesi nuk e bën këtë gjë? Uh, letë themi që nuk mund të vendos unë do të shifra në këtë moment, por do thuja që është një piesë e munguar. Mm -hmm. është një piesë e munguar sepse jemi të fokusuar brënda ati profesionit tonë, synojmë gjithë një rezultate, synojmë gjithë një rritje të, të profesionit, uh, synojmë gjithë një që të kemi në sa më të mirë, në që arrinë majat, përpichemi të vëmë raporte mes kolegësh, dhe kjo na, na i merë letë themi atë kohën për t'ju dedikuar vetës. Ndoshta nuk do t'ishte fjala e dur ke në këtë rast, por thjesht orientimi për t'ju dedikuar pak më shumë vetes, unë mendoj se do t'na bënd të mirë të gjithë. Shumë e drejtë, dhe me qënë se so dhe pikër ishë këtë pikë për kujdesin dhe dedikimin dhe i vetes, unë do atë bënjë një konstant, konstatim në fakt, uh, sa her që ju takoj, po edhe të tjerë, kur ju takojnë, uh, ka një shjet të mirë nga këtë takimi me juve. Uh, ti duke, qet, duke sigur, shumë e qetë, duke shumë e shumë të rhejse në atë sigurin që ke në vetën tënde të lutem, a do ma thua është sekretin? <laughs> Cili është sekreti që ju ndijeni kështu, e sigur në vetë vete? A ka diçka që ju bëni për veten, si kujdeseni për mendjen edhe zemrën tuaj? Mund të andani me, me neve. Tjana të falederoj shumë për konstatimin edhe ndoj njerë të emocionon kur të thot një mikesh si ty. <laughs> uh, shiko, në jetë nuk ka ndoj një sekret për të qënë i mirë për të qenë ashtu si juve thatë, i kujtesë, shumë i qetë, i sigurët. Nuk kanë do një sekret. E vetëm i gjë që unë bëj, përpichem që pasit jeme sigurët vetë ta transmitojë të lojë sigurje. Më ka ardhur mirë kur një mikesha ime, më ka thënë sa babadjane që je. Sinqerisht nuk ja kisha konstatuar vetës të lojë cilësie. Dhe pak më mbra pa filova ta mendoj dhe të them, të them vërtet, a justifikoj këtë loj mendimi që ajo kishte për mua, a jam më vërtet baba a përpishem të zgjithë që do loj problematike unë me këtë loj qetsie, duke i transmituar njërzve dëshirëm për t'ja ardhur në ndim, për t'ja zgjithur problemin, pa i vënë në siklet, pa i thënë që kjo gjëja nuk bëhet, por duke i dhenë gjithë një shprez, duke i dhenë besim, duke i treguar mënyrat, mjetet, rrugët që janë në në drejtimin e e duhur për zgjidhjen e, e shqetësimeve sepse jemi njerëz, kemi shqetësime nga anë, të gjitha anët, jo vetëm profesionalisht, mm -hmm. po edhe në shoqëri, edhe në familje, edhe mm -hmm. edhe kudo. Dhe ky është sekreti, ti je i qetë dhe i sigur, do të thotë ti je mirë dhe ta transmetosh të lloj mirësie. Sigurisht që un kam dhe suport të zakonshëm nga familja ime, të mm -hmm. cilës vërtet jam shumë mirënjohje, mirënjohse për për që farë bëmë për mua, për gjithë mbështetjen dhe dhe ndimesën që më ka dhe në gjatë gjithë jetës, fëmive të mi bashkëshorti tim, por edhe sigurisht stafëve në cilat unë kam punuar, ku unë kam gjithur mirë kuptim, kam gjithur mbështetje, uh, punët i kemi kryer të të ras, një gjë nuk kemi lën, edhe mund të jemi mërzitur pak, edhe mund të jemi, uh, ndoshta mund të jemi mbi ngarkuar ndo emocionalisht, por Sekreti është i menaxhosh të lloj emocionesh. Ëh mm -hmm. Diana do të them diçka. Jeta nuk është vetëm punë edhe familje, është edhe shoqëri. Mm -hmm. Dhe në këtë kuadër, ëh uh, ajo që un ëh uh, i jap vetes kënaqësi, e mbush veten, është edhe pjesa e argëtimit. Mm -hmm. Dhe argëtimin mund të aperceptosh si të duash. Ajo që mua më knajgjë dhe më mbush është ultimet, shëtitjet, Aha, të pa bërë. fund në organizimi e ekskursioneve me me njerëzit e mi të dashur, por edhe me edhe me kolegët e mi, një gjë që e bëj shpesh. Një gjë që e kam dëshirë, më pëlqen, dhe ku ndërtohen ca marrëdhënie shumë të bukura me biznes. Kjo sigurisht që të të mbush me energji pozitive, të cilat pastaj transmetohen edhe Edhe, edhe në pamin e jashme, jashme për fizike, për në qëtësi. Por nga nga tjetër, sigurisht pjesë e pandare imi ashtë libri. Uh -huh. Kote fundit kam qënë duke lecuar librin e Michelle Obama's, uhum. dhe jam knaqër pa fund dhe jam inspiruar nga energjia ka pozitive që, që për cjela e o jo femër. Përpikjem që uh, letemi në planet e mi ati imitoj disa, disa nga elementët e jetës e sajtë se për ta mm, dëgjuar që ju ka inspiruar në jetën tuaj të përditshme. Anila, Euro International School Project ka si pjesë të platformës së saj edhe grupet e vogla fluturim në lartësi, që në fakt janë si një trajnim për jetën për mësuesit që marrin pjesë dhe që janë pjesë e një komuniteti të tillë të ngushtë. Ju gjithashtu ke që, keni qenë pjesë e një grupi të tillë fluturim në lartësi. Si ka qenë për ju kjo eksperiencë? Edhe qëfar do të veçanit mësë të te përmi nga kjo ko që ju keni kaluar aty? Qëfar keni mësuar? Diana, së pari më lejo të falenderoj që e sole në vëmëndjen time këtë loj përvoje të jash zakonshme. Ka qënë një nga aktivitetet më të bukura që unë kam realizuar. Uhum. Ju e përmëndet në filim që angazhimet e mia në shëqërinë civile janë godzha të dukshme, godzha evidente, dhe vërtet unë kam shumë vite që ja kam kushtuar kohën uh, kohëntime shqoqërisë civile dhe punës me të. por angazhimi në grupin uh, ku ne kemi, kemi ledzuar dhe punuar fluturim në lartësi, uh, ka qënë vërtet, jeshtë zakonisht shumë emocionues për mua. Ajo qëfar unë ka mësuar dhe qëfar vazhdoj ta kemë në mundjentime, është uh, se si një, qëto njeri, qëto individ, duhet të ndërtoj një projekt për veten e ti. Hmm. Është shumë e bukur kur nuk më kishte shkuar në mendje dhe ma ka dhënë mundësim pikërisht ë uh, uh, angazhimin në grupin fluturim në në lartësi. ë uh, Përvoja njohjet me mikesha dhe miq të rinj. ë uh, Ato takimet jashtë zakonisht shumë konfidente me njëra tjetrën kanë qënë tjashtë zakonshme do të më lejosh të jap një falënderim të jashtëzakonshëm Anilës, uh, që ka qenë një trajnuese e shkëlqyer e mrekullueshme. Na ka përcjell një lloj uh, motivimi brenda vetes të jashtëzakonshëm. Na ka bërë Anila të përshëndesim. <laughs> Na ka bërë vërtet që të ndihemi kaq mirë me njëra tjetrën uh, që të largojmë qëto loj emocioni dhe të shprehemi ka që lirëshë me njëra tjetërën sigurisht të ndërtosh një projekt për veten është një ëndër shumë e madhe. Mm. Është një ëndër i jashtëzakonshme ku ti vërtet ke mundësi ta njohësh veten, të njohësh kush janë dimensionet e tua, kush janë mundësitë e tua dhe kush janë kontributet e tua, kush janë vlerat e tua kjo është ajo që farë unë kam mësuar nga, nga i gjithë këtë projekt. Mm -hmm. Unë në, fakt kam kujtime të jashtë zakonshme, po, e kam marrë librin me vete, e kam marrë librin me vete, me vjen njërë, dhe këtu, po wow, uh, so të shikosh, uh, në fakt nuk e dine se mund të ja të uh, edhe atyre që në ndjekin, uh, Këto janë disa vlerësimet të cilat ne a kemi bërë njëra tjetërës gjatë këti projekti. Me zemra. Me zemra kanë qënë vërtet uh, vlerësimet tjarë zakonshme dhe të mendosh që ne kemi qënë të pa njohura për njëra tjetërën. Mm. Ka qënë pikër ishtë këj projekt i cilin a ka njohur dhe vazhdimisht i kemi bërë dedikime njëra tjetërës, këj ka qënë një nga dedikimet e mi më të bukur? bukura. Një lullë në mos ka bërë? Unë e ruaj, një, një lullë në petalet e së cilës janë shkruar vlerat e mi apo mm. të identifikuara nga koleget. Sa bukur të mbush me emocion në fakt dhe kur e kam shfletuar librin të cilit i referohem vazhdimisht për të ndrejtën, u mbusha me emocion kur i lexoj, kur i rilexoj, edhe ë pjesë nga nga projekti janë edhe këto ë nuk më kishte shkuar kur ndonjëherë në, në mend që të marr një letër dhe të ulem dhe të shkruaj këtu, se cilat janë vlerat e mia, cilat janë përshkrimet që bëjnë të tjerët për mua apo unë për të tjerët. Mund të na lexosh ndonjë vlerë që kanë përmendur për, për ty, uh, shoqë? Atëherë, ë uh, në fakt këto që un kam përpara kanë të bëjnë me harmoninë, me traditën, me miqësinë, me marrëdhëniet, me sinqeritetin, i cili për të thënë të vërtetën është ë uh, një nga gjërat që unë e vlerësoj shumë, përgjegjësia, përgjejshmëria, po ajo që ngulekëm dhe në pyetjen para prake, është kurimi vetës. Aha, okay. Kështë që të edhe të tjere e kanë evidentuar. <laughs> e kam bërë, e kam bërë jo evidentuar. <laughs> Sigur e shumë falenderoj shumë që, që ma maris jelë në vëmëndje. <laughs> uh, Djana, unë krahas uh, kësaj duke shpletuar librin, uh, kam bërë, kemi bërë, jo kam bërë, kemi bërë ca dhe shumë interesante që mua më polqenë pa fundë, i kthehem këtyre, i lexoj dhe them, po mi vërtet uni kam shkruar këto, nuk e di, nuk e mbaj mend. Se ka man. dhe detyra shtëpi e librit? Po, po, patjetër. Uh -huh. Dhe pikërisht këtu jemi tek ditari i udhimit të projektit jetës. Uh -huh. Kur e kam lexuar kam thonë, "Os s'ka mundësi të kem pasur kaq shumë frymëzim." është <laughs> kaq inspiruese, kaq interesante të mendosh për konceptin projekti për jetën. Është uh -huh. një koncept për mua për herë të parë, domethënë që çe provoj, dhe që uh, që përpiqem ta ta implementoj, ta shkruaj, ta hedh në letër dhe pastaj pse jo të mos e realizoj. Kështu që vërtet uh, kur i kur i shoh, do të jo se jo se ka qenë një frymëzim i çastit, ka qenë një grumbullim ndjenjash, një grumbullim emocionesh edhe një grumbullimi një urive që unë ka marrë për gjatë hmm. këti u me fluturim në lartësi. Vërtet, unë E vlerësoj pa fundë, mm. e vlerësoj dhe në të një të nkohë dhe ju falenderoj, ju si institut që, apo si organizat, që më keni bërë pjesë tuajën. Falemderit Anila që ke qënë pjesë dhe që mund të ndashme ne gjëra ka qëtë bukra dhe frëmëzuese. Unë, uh, un, ja, ku i kemi mësuesit audiencen që por nga dëgjojnë, nuk e dinë se ke një mesaj ose një fjalë frëmëzimi të fundit në lidhje me temën që ne vendamë. Uh, sigurisht, fjalët dhe dhe mendimet janë fjalë zemre dhe janë të pafundme. për ju dhe për kolegët e mi një kosisht, kolegë që ajtë gjithë mësuesit ku do ku ndodhen dhe ku do ku punojnë dhe ku ata kontribuojnë. Uh, unë them besoni fort të këvetja, besoni fort të këvlera tuaja, besoni fort të këmish tuaj, por mbi të gjitha besoni fort të këzoti i cili u dheqë ndra tuaja dhe i bërë realitetat ta ky do të ishte një mesazh zemre vërtet dedikuar kolegëve të mi të bëhen sa më inspirues për nxënësit e tyre, për prindrit e nxënësve të tyre, për shoqet dhe shokët e tyre, për familjarët e tyre dhe dhe për çdo që kanë për qark. Faleminderit shumë. Ky një ishte një mesazh shumë i bukur që të them të drejtën edhe mua më bëri që të reflektoj. Kështu që, që shumë faleminderit Amida. Dua ta mbyll këtë episod me një pyetje reflektuese për të gjithë ju që na ndiqni. Sa kohë ke marrë sot të me ndosh për vetën të ndë? Sa kohë ke marrë të njohësh potencialin që ndodhët brenda teje dhe mundësin që ke për të ndykuar të tjerët? Pyetje për reflektim. Bashë dhe të shemi në episodin e radhës në mësues në fokus. Miru pafshim!